Kreu aktual i komunitetit musliman Skënderbruçaj dhe paraardhësi i tij Selim Muça ishin thirrur këtë të martë nga mbrojtja për të dëshmuar në gjyqin ndaj të akuzuarve për rekrutimin e xhihadistëve në luftën e Sirisë. Por ata nuk u paraqitën në seancën e zhvilluar në gjykatën e krimeve të rënda, që të dy kishin njoftuar gjykatën se ndodheshin jashtë Tiranës. Megjithë mungesën, avokatët nuk do të heqin dorë nga thirrja e Bruçaj dhe Muçës. Sipas mbrojtësve ligjor, dy drejtuesit e komunitetit musliman duhet të përballen me klientët e tyre pas hekurave e të faktojnë përfshirjen e imamëve në rekrutimin dhe dërgimin e luftëtarëve për xhihad në Siri dhe Irak. Siç e kam thënë edhe në fillim të këtij procesi gjyqësor, siç është dhe kallëzimi që ua kemi vënë në dispozicion një informacion që ka shkuar nga Komiteti Musliman i Shqipërisë në drejtimin e kësaj shoqate nga Selim Muça në atë kohë, për disa shqetësime për disa xhami që sipas Komitetit Musliman të Shqipërisë janë konsideruar si xhami problematike. Mendoj që problemet që i vinin nga disa muslimanë të Shqipërisë që nuk pranonin të ishin anëtarë të kësaj shoqate, t'i ngrinin në institucionet shtetërore për t'i bërë ato që janë problematike dhe nuk shkojnë në linjën e Komitetit Musliman të Shqipërisë. Dhe pastaj kjo shkresë u mor dhe u argumentua nga Prokuroria e Krimeve të Rënda si një inicim për vazhdimin e çështjes penale. Në seancën e kësaj të martë u pyetën edhe 10 besimtarë musliman të cilët dëshmuan për të pandehurve. Gjyqi ndërkohë shkon drejt fundit, ndërsa pritet që organi akuzës të martën tjetër të nxjerrë konkluzionet përfundimtare të çështjes.